për më ngritë në rangim Google me bërë shumë e ca në Facebook. Jo, lidhë s'ka ish, rangimi në Google me Facebook, absolut kush vësot. Disa e ndryshme. Ja, ta shadin e kam përzi, se përthojnë, ha, ja, boost që i kasë edhe dalë më ngritë në Google. Jo, Google është veç për Google.